dhe për fesën. Atëherë, filloj me njëherë, ajo që është interesante të shihet tani dhe do doja ta diskutonim bashkë është, pse askush nga zyrtarët e Kosovës, por askush nuk shkoi në merdare për t'i pritur këta njerëz, tre policë të Kosovës, të forcës policore të Kosovës, që u mbajtën për kaq ditë në Serbi dhe pati deklarata kaq të fuqishme dhe gjithë ky presion i madh ndërkombëtar për t'u liruar. Çfarë deshën të tregonin me këtë? Mendoj që liderët përfshirë dhe kryeministrin dhe ministrin e mbrojtshëm janë duke përgatitur dhe të themi një lloj konferencë ose diçka të ngjashme ditën e nesër, jo sot, që të paraqiten për krah këtyre policëve. Nëse që dim kjo qeveri është kujdesur dhe vazhdimisht kujdeset për imazhin dhe një fotografi ndaj policëve të lodhur e të dërmuar prej mbajtjes në paraburgim nuk do t'ju bënte nder. Dhe nuk do dilte një fotografi e mirë dhe çka kemi pa deri tash është që ata janë kujdesur që nesër kur do që t'i qesin në konferencë për media të duken bukur edhe policët edhe duken bukur këta, kështu që mendoj që për qytetarët ka qenë pak zhgënjyse që nuk ka qenë kryeministri ose spoku ministri i mbrojtshëm atje, po ata janë duke përgatitur një konferencë për nesër dhe kjo është pak a shumë arsyeja pse sot si kemi pa në kufi. E kuptoj, e kuptoj. Visar, edhe e diçka tjetër që ka të bëjë në fakt me zhvillimet sot në Bruxelles. Ka zëra që thonë se mund të presim edhe masa nga BE-ja në varsi se si do të bien dakord ministrat e jashtëm sot. Mendon që do të shikojmë penalizim? Ne nga BE-ja veç është paralajmëru penalizim. Borrell e ka thonë disa ditë më parë edhe një gjë të cila pak a shumë Kosovë nuk i është kushtuar vëmendje dhe thuaj se na ka ikur sepse nuk na ka pëlqyer. Është edhe forma e arrestimeve të kriminalëve në veri. Borrell ka ngrit dyshime që jo gjithë janë arrestuar në mënyrën e duhur dhe në mënyrë ligjore. Pra, ky koment i tij na që duhet të shikohet kjo situatë ose të investigohet kjo situatë, bën besoj është një shtytje tutje ndaj asaj që ne mund të presim ditëve në vazhdim edhe sankcione edhe sa i përket veprimeve policore në veri, që kryesisht janë veprime që godasin njerëz që kanë kryer krime së fundi, pra përfshirë këto sulme ndaj gazetarëve, sulme ndaj pjesëtarëve të KFOR-it dhe të policisë. Por me gjithat komentet që i ka bërë Borrell, besoj që do t'jenë gogja shumë ndikuese në vendimet e ardhmes që do t'vinë nga Bashkimi Evropian, pa ne presim që nëse kur gjë tjetër do t'ketë sankcione ekonomike, pra ndërprerje të disa bashkëpunimeve të cilat Bashkimi Evropian i ka me Kosovën, se i përket projekteve që janë vlera milionshë. E kuptoj. Edhe një pyetje të fundit, Visar. Presidenti i Serbisë më në fund bëri atë që po kërkonte me kaq ngul në komunitetin ndërkombëtar që ishte lirimi i tre policëve të Kosovës. Pavarësisht se procedura hetimore në Thonjza në Serbi vazhdon, pra ata janë liruar për të mbrojtur në liri gjithmonë sipas deklaratës së gjykatës në Kralev. Fakti mbetet që ata janë liruar. Ndërkohë si me thënë, topi është në anën tonë, a pritet që kryeministri Kurti të bëj hapa për para për të plotësuar tre kërkesat e BE-s, apo jo? Deri tash nuk kemi pa ndonjë vullnet të tij sa i përket plotësimit të kërkesave të BE-s, pra vazhdon në njëjtë qëndrim i tij këmbgulës që ai po ushtrim suverenitetin, kryetarët janë legjitim, arrestimet në veri janë legjitime dhe janë ndjekje e krimit, dhe për këtë deri tash nuk ka pas asnjë arsye tjetër që të ndryshoj qendrën për shkak se madje as opozita nuk mund të i thotë ndryshe, pra nuk mund të i thotë që të mos arrestohen personat që sulmuan gazetarët, KFOR-in edhe policinë veri, nuk mund të i thotë që tërheqin njerëzit nga objektet komunale siç është tani Leposavić, pra jemi në një situatë ku ka rezistencë nga jashtë, por nuk ka rezistencë nga brenda dhe duket që deri tash Kurti është gjë e mësuar me rezistencën nga jashtë dhe komentet e tyre i përfundon me komentet e tija, kështu që deri sa nuk do të ketë një rezistencë nga brenda, nuk prisin që të ketë asë një ndrym qëndrimi. E qartë, e qartë. Visar Durici, faleminderit shumë që ishe me ne në Balkan Update. Faleminderit shumë.